Օրնա։ Չենդրոյ մուսախտում։ Hey, hey, hey. Դեր գրիկա։ Hey. Չա տի փոցը պրֆորացիա զապաշկա։ Hey, hey, չքան ժուրում, չքան ուսի։ Չքան ուսի հալակամ։ Զարտանակամ ապա դի բլեր, դու չի փորի եկա։ Սկի փոր փոշետ կիկիրիկա, չքամ է բլեոնը։ Չա փոր մեշիտ կիկիրիկա, դի մե հողը կիկիրիկա չապոտ։ Քտու են ստուդենտ, ակտա դու են մե բլե լիբրա։ Կոշ լիբրա։ Կամ ժիտա լա լիբրա ն հարմատե։ Փա կամ սալա ձեշին փար փոփ դա շփոփոմ բուտոլ, դա ժամաշ դա սոյտա լա տրի մե տուշիտի կա փոփ փոփ բուտոլ կիկիրիկա տմա փի ապա բլե կիկիրիկա։ Ապա բլեն։ Pa ce pe mir, bine nio. Bine, bine port, nermo sa. Apa e pe port ăla. Ha. Ha. Ha, lo tehnic e kerek. Apa da kerek, ia tez ban se famen. Ma e tehnic e kerek. Mare. Na e problema nici kerek. Pa. Ca așa că? Că eu secretari. A, ce secretari mene her me mor kështu. Ha. Bine, ma kerek, am zëm jovani ala te. Student ato dhe nuk kemi dikë kerek. Ça nuk blen e kikrika, nuk ti kona ta mushaj, a nuk ti kona ti kikrika ta? Kona po se bëj. E he. Ta. Si lumir se vjen sigurimi, ka dhe sigurim, ka gjithçka në rregull. Ba mirë jam tu sill, ça. Ba mirë. Apo ha? A pe blen ta kikrika, pa mi blen ta nuk dal pe shtui. Çe të kam ulë ta kam pjeskë ta. Çe, çe. Çe, çe. Çe po ti jap 1 euro, çe. Ti dhash 1 euro, shko vetë dil për jashtë. Hajt. Mi pështile me kikrika ta nuk e çon 1 euro që mi ke zoti mua që ti. Unë po ta më dhon 1 euro në dorë ti më çite këtë ta çere nuk janë kërkon. A ban me li bash që tën me gjutin ai 1 euro? Ha? A çara ban 1 euro të koni kalim na ime? Fash të tenti s'ma ta nuk e qona sport, ja s'ta më shkije. S'ma ta në rokom, në rokom, më shumë qashtë. Ti në vend se me shit libra, pëse s'po shet libra? A përta ki kiri ka të? Qa nga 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 nga? Që është kel ma një herat nga nga? A përta ki kiri ka të? Qa për kja, a përta ki kiri ka? Ma shumë kesh, a përta ki kiri ka? A i të dorë ki kiri ka? Më skoj, më skoj, meri të ki kiri ka, ha? Shoj, më skoj, shoj, shoj. Ja, për të ha, ki kiri ka. Mere, të këtë doli mirë, sa kështë të këtë avon? A për prej flak me maqin? Ha? A për bosh i mil? A ke famën të? A ke dush halo? Bravo! Bravo! E ka dush! E ka dush! Vec! Ma së të shdej masiftore se e prish! Ej, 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 mos e pëngojë emision, apo do në vëshit libra, apo se në përkojmë? E me fa libra, s'ti ble kërkosh librat! Po? Do t'i ble libra, sot, a ble në libra! La, e, une, unë që kjo, që kjo djole ka ble në libra, që që shë dëpë, se ka helmuj, ka dol pa fat! Se rrunë se libra të kanë herë njën pa fat, helmojnë. Me edhe ti, një kikirik se ka ke si dhe figura në snap, sat. Hajt, ka lepë shimir. Op, edhe kjo tjetra. U? Aja një mirë. Ja, ja, përqafoje, përqafoje zeqen se. Zeq, po ku një që thasë pas da po. U? Bete, mirë që e përqafove këtë se... E, këtu. Qëndrojmë në ti bashkë. Këtu. E falenderojmë Musa Berishën nga zemrë, me një duar të kitit mave. Harbash, që qërti një mirë, opa i mirë. Atë kësa posë këtë e Musa. E, pati e përqafove zeqen. Një jetë tonë ka kalu këtu, mos e ke kalu dhe të rininë me to. Allah, 10 vjetë në vitë parë ju më ka. Ha? 10 vjetë vitë në vitë parë, kur më dytin së ndilësha? As mujësha? Ja, së bajke e punë. E, zesë të shëndesim, zemra, oh, po kjo betja të ka puth, po mirë, se... Naim, a guzhe me të vjetë... Ti edhe e meriton me të puth, sa vite të bonë që andës? Hiq ma pak, 32 vite. Mirë zeq, sa zënë vend jeta studenteske, është emocioni veçanë, 32 vjetë bashkëpunim punë me studentët, i pretë gjdo ditë, i për cilë gjdo ditë. Pa një gjo, me punu me studentë, nuk ka diçka ma knasi. Pare që i bonit drejtorit një pytje, më lam bresa i shumë shtiri, ma të flokta të thinjosh, dhe thash ku të më pytë, mu na imi mu, pse ti nuk je thinë, përgjigja do të ishte këtu një alegorisë që e përdorim në atje. Pse a kom punun mulli una? Po krejt me djemë tri e me vasha treja ku qova jetën. Pastaj nuk e gjithër jo mirinume dhe do të rinona dhe
pension do të dalë, po nuk do të plakem. Sepse punon me student. Sigurisht që po. Sigurisht që po. Mirë, ke kalua dhe kohra të vështira, po sot është bukur që vërtit jemi bashk, jemi të lirë në vendin tonë që e duam aq shumë që ja kemi kushtuar të jetën e që njëri ndara ata jeni edhe ju. 32 vjet ja ke falë këti veni, ha? Që është tempull. Po, ja kum falë dhe nuk pëndona për kur gja, i dim të gjitha ato peripeci që fare kemi pas, me gjitha te, kur i shok gjithë kjo obor, ka që i bukur, me vasha dhe me qunat bukur, e të sjelshen, inteligent me plot ndërgjegje, nuk du ma shumë, në. E imi e përfundoj, nuk du ma shumë. Falinderi shumë. Ishte knasi që të kishit tonë të këtu, edhe që të intervistu në pa, bete. 32 vjetë ja ka folë që ja kish shita, disa parën e kish bo. E? Ne ima e puta, onë bërse të pusë të vëgla, një kam atë mdoja, për... Mbas se ke po djalin tem leotrimin se nga li dreqit... Doli me shit kikirika, këtu në vend se me shit libra. Me shit kjo është tempull i diturisk të du të... A, kuku për mu, a, kuku për mu, a, që shë i pata për iftarë atë këshin sa të bisabirin. Po? I pata për iftarë, nuk di gjonë si ta man në kena hongën iftarë, tu i piqaj që të më kikirika, a qipsa, kësi se në di shumë, që kena zanot në gratë. Nuk e di e ku më këthi krytë, kur këshyri asë i kikirik të avelinë si shko! A tu i ka marrë? Po e kishë morë nga një drejtë të dorë me shitë, si vishë me se zafësha. Se pa... Qa ki bi bërë? Më se pa e letrimin ti? Jo, anë ishka piqa unë ti, je. Letrim! Më se pa e letrimin ti? A jo, a? Shumë ka e qa të bëjë? Hei! Më shlibrit! Të për para! Duhet nalë! Mi të shokoll, he ma pusht, ma pusht! Hajde, hajde! Hajde, hajde! Që kimër që atë bonë? Zëj, apo zënjush? Pa, zënjush e zëj, që është dush? Kemi morë informacion që nga kjo vend është dhezu një alarm. Po qëfar alarmi, mëre, qëfar alarmi, ku e një tatë alarm ti? Boza në ka dhezu që u dhez një alarm në këtë vend. A bre, ju policia e një, o kuku, pa nuk ka alarm, po ku më kaj qështu, unë e kaj qështu si alarm. A shë dite ku edin me ahek, a shka dreshi ki? Fërë pëmba? I arrestunin nga kjo moment. Unë arrestunin? Zbatoj urnat e policisë Kosovës. Unë arrestune? Jo ti se kush? Hajt, vijt gudza edhe prekum. Më shumë, shti me përdor dhunën apo të them të drejten fërqen. Pa vijt pravoje. Boza, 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 ka mund qi? Boza, boza, let vje dhe faza. Gjojnë, jeni arrestuar, më shumë shti me përdor... Ua, ki, ki, kaj! Ajde, kikirika! Ajde, kikirika! Apita kikirika që, hajna mas rria kikirika. Letrem. Eti, o adapter, jeni rrëm kikore. Letrem djallien, për ku i djallien. Që, mamën plosh. Ajte momi. Ashtë mërë të momi për të të sytë, sytë, qështë ke fjolla. Qështë ke zhënë? Djallien letrim. Sytë, të më ka dollë sytë, qështë jetë ja i mirë. Ape, qa jesh pukshtë? Ha? Këtë peshë u shashtë të rria. Heke dërën, heke dërën. Heke dërën. Hajde, hajde të nërë, hajde të nërë, hajde të nërë, hajde mamë. Ja kom shi tajmit, mija vërë kakarek. Po, në dëvisti kësi ishtë akë kërë. Shamë mirë kakarikat, shamë mirë. Në dëvisti kërë. Se për rrëmër, e, më shukët, më shukët. Këtë, këtë, ku? Hajde, hajde.